Në foltoren me gratë dhe vajzat demokrate, ish-kryeministri Sali Berisha i është kundër përgjigjur deklaratës së ambasadores Yuri Kim. Në një dalje televizive u shpres se po fitoj Berisha, nuk do t'i jap dorën apo nuk do trokas nder. Tani do t'i them, në çfarë do funksioni që t'jetë, kur nuk do shkel dot në zyren time pa u kërkuar ju t'falur. Në takimin me fokus gratë dhe vajzat, Berisha tha se programi i tij synon Brazinë Gjinore dhe rikthimin e vlerave konservatore. I rikthehemi familjes, i rikthehemi traditës, u rikthehemi vlerave, besimit tek Zoti. Ligja ateiste në Shqipëri nuk do kenë vend kur. Ish-kreu i Partisë Demokratike në takimin me gratë dhe vajzat demokrate në Tiranë ishte i shoqëruar nga bashkëshortja Liri Berisha dhe kryetarja e forumit të gruas në Partinë Demokratike Albana Vokshi.